Male, male, male. Keq, keq, keq. Erda prenotova. Gjithçka që shihni në rrjetet sociale nuk është e vërtetë. Deti po them është i bukur, por jo shumë i bukur, por gjithë ajo bluja që shihni nuk ekziston. Çmimet janë lart në stratosferë, flas nga Saranda në Ksamil. Sezoni veror 2023 i solli Shqipërisë plot 5.2 milion vizitor, por gjithë ky fluks i gjeti strukturat akomoduese të papërgatitura. Ndaj pavarësisht rritjes me 30.6% më shumë se një vit më parë, problematikat në shërbim nuk munguan, gjë që solli edhe komente negative, sidomos nga turistët italianë të cilët dominuan prurjet e verës. Theksin ata e vendosin tek rritja e ndeshme e çmimeve dhe tek mbi popullimi i plazheve, sidomos gjatë vijës bregdetare në jug të vendit. Është hera e dytë që vinë në Shqipëri. Në krahasim me vitin e kaluar ka rritje të ndjeshme të çmimeve, por besoj kanë pasur ndikim si inflacioni ashtu edhe bumi i turistëve. Është e kuptueshme, të paktën për mua. Është hera e parë për mua këtu. Qëndrova 12 ditë dhe ndalesa e fundit ishte Saranda. Më shtrenjtë se që prisja, të jemi sinqert, por nuk ka ndonjë ndryshim të madh nga Italia. Vetëm se kishte shumë njerëz dhe kjo nuk më pëlqen shumë. Megjithatë, turistët pohojnë se do të riktheheshin sërish për natyrën e bukur të Shqipërisë dhe historinë e saj të pasur. Është një vend shumë i bukur. Më pëlqen si jugu ashtu edhe veriu. Megjithatë, këtë vit kishte një popullim shumë të madh. Ndaj, në vend të Ksamilit, do të zgjidhe një vend më të qetë, si Himara ose Dërmiu. Një vend i bukur me një natyrë të mrekullueshme pa dyshim. Më pëlqen ushqimi edhe kultura, një histori e pasur, do vija sërish në Shqipëri, sepse nuk i pash do të gjitha. Hera e parë në Shqipëri, jam kënaqur shumë, shumë bukur, nuk kam hasur në asnjë problem, por kam ende për të parë, unë nxita për të ardhur këtu nga bumi turistik që dëgjova nga miqtë e mi. Komendet negative për krejun e Unionit Turistik Shqiptar nuk janë shqetësuese, pasi sipas tij shumica e turistëve që vizitojnë Shqipërinë rikthehen sërish. Është normale që në miliona turistë do të ketë dhe 10% pa kënaqur, por kjo nuk është asgjë. Këto komente nuk përfaqësojnë shumicën. 70% e turistëve rikthehen sërish. Ekspertja e turizmit Jetmira Hoxha pohon se për të problematikave, rezervimet nga turistët italian vijojnë edhe për shtatorin. Le të themi që ka pasur nga ata që janë kënaqur, ka pasur edhe nga ata që kanë mbetur shumë të pakënaqur. Le të themi për arsye të keq menaxhimit, sepse duke qenë edhe ky fluks, ky bum turistës që nuk priteshe gjatë këtij viti, ata ne jemi gjetur paksa të papërgatitur, strukturat akomoduese kanë qenë paksa të papërgatitura, do të thënë që nuk janë marrë masat paraprake, le të themi mungesa e stafit, mungesa e strukturave akomoduese, to kanë sjell paksa pakënaqësi, le të themi tek pjesa e turizmit italian. Në platformën ndërkombëtare TripAdvisor në Google, Shqipëria ra nga 5 në pranverë, në 2 në gusht. Kjo për shkak të komenteve negative të cilat shkonin kryesisht për shërbimin, ndotjen e qyteteve apo edhe komunikimin me pronarët e strukturave akomoduese.